Përshëndetje, unë jam Jetmir Aga nga Showbiz Shqiptar. Kjo është intervista ime 60 sekonde për privé. Si kishe shujt estradën ndryshe? Përzimi. Cili artist ta shpif? Nështë Enca. Qëfar mendimi ke për Fjolla Morinën? Po gangsta, që ke mirë. E për Morena të rakun? Po shfamën seksi. A ki famën? Jo. Qka du të thot showbizi për ty? Gjithë shka, biznes. A të ka bo ftesë për bashkëmunim do një këngëtar? No, shta, shumë. Kush është ai apo ajo që nuk e meriton titullin e këngëtarit? Ka shumë për ty, nës, s'kësha pas që mi cek. Qfar mardhënje ke me repera? Shumë mirë, kom shokë dhe më pëlqen jetë aty, në. A kështë dasht me qeni famshëm? Po nështë atë dhejt dikun jëmë, po s'kësha thonë. Në gjarja më e keqë që të ka ndodhë? Ku nështë amë kam shu kush për që ishte të showbizit. Që shke ragu? Ju kom këthy kundër përgjigje dhe matë mirë. Qfar raporti ke me Robert Berishën? E kom si vlo, edhe është menajim të onë. Cili artist ka më së shumë ti like në rjetët sociale? Goldi edhe Ledri për më doke. Cili është synimi juaj? Që ta arri që s'ka mujtë me arri kusht menajme. A i ki gati me arri? Më të nëmë për që në mëri. A existon do një artist shqiptar që ti ka shprej ndjenjat? Po, artiste më nëjë se jo gej. Kush? Pin.